Dhe jemi kthy te pjesa e fundit, aty ku nutricionistja jonë gjithmonë sill diçka, vjen Ira e mirë sa herë që vjen pjesa e saj. Sot nuk është orë diçka, Ira mirë, më duket s'ka me gatuese. Mirë se erdhe Len. Faleminderit sa shumë për ftesën. Për shumë kënaqësime të pas në ditën tonë të veçantë. E sidomos në këtë ditë kaq të veçantë të 6 vjetorit familja jonë. Sinqerisht për çdo emision mendojmë çfarë me përgatit, sot e kom pas shumë të vështirë me mendu se çush mi përmbledh krejt atë ndikim edhe krejt ato të mira që ti po sjell me këtë emision edukativ, shëndetësor, muj me thënë i vetmi në vend, po edhe në rajon. Se unë kom u lumtu, çdo hap që e marr mundona me pasë çka po bëj, sa rëndë në një para këtyre 6 viteve, po nuk është që kena bashkëpunu, se kena punu, edhe momentin kur më ke thirrë për marrë në emision, më ratë pare din që sa shumë kom hezitu me fillu, ka qenë për shkak që e kom mendu që kam ma hup kohën puna e televizionit edhe kam u dediku me një diçka tjetër, gjë që e kom bo. Edhe kam e lonë atë pjesën tjetër, unë punoj që 19 vjetë, më thonë me trosë kështu përvoj pune, e qëtet vite në aspektin e nutricionit, edhe di me të tha, mas pari du me të përgëzu në anën njerëzore, që nuk më ka ndodhë, për shembull, për këto 19 vite përvoj punë natyrat ndryshme që i kom bërë që prej studimeve deri sot, nuk më ka ndodhë, për shembull, me kalu e muj të tonë, që tash jëmë bo, familja joni ka 6 vjetë në 9 muj, që jemi bashkë me pa ndryshimin e energjisë tone, si stafi, po foljen se ajo që reflekton, më thënë, është diçka e natyrshme, është e gjallë, është e vërtet, dhe më thënë e energji që reflekton të publiku. Sot të pas parasysh për atër kur ma ke bu ftesën, ka qenë hajde Len se gjithkush po qetë receta, gjithkush po jep këshilla, edhe unë emisionin të familja jone kam me bu edukim, edhe hajde se po doj me bu një edukim për ushqim, edhe unë kom thonë po vi, se po du me ndrysh për e hitë, se kështu pak s'po mëj me ndiku, po du me ndiku ma shumë. Edhe thjesht fillim, e dinë edhe ti vetë që në qasët të portali familja jonë, kuzhinjerja sa i ka qitë kuzhinjerja kështu ose ashtu, po me kalimin e kohës, për shembull, u kuptu edhe në publik, që është e vërtet, që në çdo kohë, në çdo sezon, në çdo moment, do më thënë, jemi qashtë shumë të kujdesshme me shpërndo informata, kombinime besat sigurta, të pas parasysh se kemi gjithçka në rrjet që shpërndohet, edhe ndodh ndoshta një kombinim i vogël i ushqimit me pas pasoja ose me bodam shëndetësor, për çdo problem shëndetësor, për çdo smundje, edhe çka kisha dash mas shumë t'i me veçu tek kjo, për shembull, në përgjithësi tek portali familja jonë, e veçanta është se ku dush në secilin rrjet i këtij informata që është lehtësim edhe për neve si profesionisht sinqerisht, se unë nuk moj munal se cilit person që vjen lyp këshilla ose don me bo plan të ushqimit, m'ja spjegu se cilin sen edhe qysh me pregadit. Për shembull mu m'ka lehtësu shumë. Për shembull e qes kolagjenin plan të ushqimit, edhe vetëm ja qej linkon prej familja jonë që qeku e ki. Ashtë qysh me pregadit, më thonë që është të pamundu nashta një familjari tonë, se mos flasim tondit, nuk mundesh m'ja sharu bashkë qaq detaje se nuk i ko, dhe më thonë kjo ta lehtëson edhe kohën, edhe jetën, edhe punën, edhe krejt. E qka është me veçanta që sa rënda çdo herë që ato që dënë me bu, dënë më siguru, a është mira që ashtë më si shumë sen, dhe të sigurt, një. Edhe, dhe më thonë, krejt kohën t'i nxerr krejt, ato sekretet e krejt ato njohuritë që i ki për mi shpërndo me publik, vetëm ata që din, mi shfrytzu, dhe më thonë e kanë mundësin. Kështu që unë di me të thonë që të përgëzoj sinqerisht për këtë edukim familjar në përgjithësi edhe shoqëror, një element shumë i veçantë i yti që më ka pëlqyer është ajo pjesa e rubrikës fëmijëve, që këtë element e ki edhe te na, edhe te stafi që po të maheret, edhe te kjo qërshia mbitor të Cugarita. Dreza, se ti me sezonale shkon. Po, gjithësysh me sezonale. Lena e përcjell vetëm frutat, perimet. Tash e kemi drezat. Dreza mbitor. Në më thënë, ajo është një prej elementeve që kisha dosht me theksu, që edhe talent e ri, edhe fëmijët, do më thonë, prej tash ja vep atë motivin, atë dëshirën për me vazhdu edhe me motivu. Më thonë, thjesht, sinqerisht të përgëzoj,
edhe të përgëzoj që i e vërtet edhe mbrapa kamerave, se është pak vështirë me majt këtë tempo. Dhe ata që të njohin e dinë se je kështu edhe nuk jom ka thëmë këtë. Që Lena pas ka vendos me mla unë sot, ama pas ka me vendos me mëngi me energji të mirë, kështu që e vlerësoj shumë, e falenderoj nga zemra çdo sekond që ti e jep dhe kontribon të familja jonë, për neve është nderë, sinqerisht me të pas pjesë të familja jonë, sepse unë që kur ka fillu familja jonë, si emision fillimisht, pastaj edhe si portal, i kam kushtu rëndësi të veçantë të ushqyerit, edhe të ushqyerit shëndetshëm. Unë pëlqej një sen që tha edhe mikja jonë e përbashkë Diola Dosti, e cila, po shoh diçka po lëvizin stave, nuk më kuptoj çfarë po bën shurb, e cila tha që Saronta ka qenë këmbgul, se është shumë e vërtet që bashkë me Edita që diçka po zihet. Faleminderit Edita. Po kaloj ka Lena, unë e që kjo është e Lenës. Që kjo është Lena së mlen Dreza mbi Lena së mlen mundesh a le dalin edhe çika ta Lena. A dim se dha prej fillimit se ke që kjo, për çfarë thash që ka me ardhur. Unë thashëm tradhtove për bet. Lena nuk më lën më. Ej, prit se Lena e din që unë obre. Ja. 6 vjet si drillza. E ka përgatit Lena për ndryshe, edhe këtë tash... Qka do që si Lena më doke shumë e sheshme? është. A le të vinë qika ta Lena të jo? Po më le të vinë ka vend për krejt. Hej Len, falim dhe, o bre, dita që së më lenë të jo. vendore. E le ti që kjo, drejtëza mbi krejt ekipin tonë, se i ke dhonë një shije shumë unike, komplet emision. Po Len, kalzoj shëndritit që unë i provoj ushqimet. A është e vërtet? Provon zakonisht, dhe ka zakonisht kritika prej shëndritit. Që dhe më shkru Gjithë më shkru shëndritit. Do me thonë, se ka një mesazh që më përsëritet çdo ditë është Sor, bre, mos haq ashtu në emision. Edhe Saron da mu qyshbe po mundesh mu duru. E vërtet është, kjo bile para ekranit. Na si të nalën kamerat me njerë në shumë të Lenës. Këta janë fake, ta janë vish mrapa kamerës, jo vlla. Që bre, që të prishi që. Sar urime. Faleminderit edhe shumë. për të gjithë neve stafit. Edhe në alat në gjysë kisha dosh më përshëndetë Diola, se është e para që ka hidh hapin sa i përket nutricionit, kështu që na vetëm jemi të ndjej kapat e saj. Përqafim shumë edhe dojmë shumë, na mungon me pas qenë këto kishon nga drejta. Diola është në Amerikë edhe gjithmonë e gashme. Kur do që i shkruaj edhe po mi zemër, më njëherë. Ka qenë e gashme edhe këtë. Është shumë e qasshme për çdo artikull dhe për gjithçka tjetër, kështu që përshëndesim. Dhe unë e kam shoqe e di që e du, po jo që punoni çaq shumë edhe çaq shpesh i shkruani intervista me to, do të thonë jam ka transmetuar të njëjtën energji. Dhe kjo është kur një person është i vërtet. E Lena që shkollën një profesionale. Po e di, e ka thonë disa herë. A mo e thash bedhone, pa marrë parasysh që i e vetë energjia Sarondës të pushtonë, kështu që s'kiqore pa hi. Edhe më buqë është. Unë, krenarja Albina dhe Shëndritit falenderojna që gjithmonë një e gashme me na dërgu receta, me na pru ushqim. Se ka njëherë na bjen edhe ushqim të puna, pavarësisht që nuk shihen kamera, po gjithmonë është e kojë mëndu. Qokon sfidë gjatë Ramazanit. Po nejse. Sfidu ka për mu e Lene, jo për ty. Jo për ty, për prenkën e për disa. Ka pas raste që kena marrë me veti. Po. Dhe niftar. Lena mi ka marrë me veti, haj niftar, si ajo nona, ne? Gjdo të mërkure ka pas gatshëm iftarin. Iftarin, po, veç vojali. Qatë shumë së më ka dhonë. Ja, bëja me gare, pak Po bëja e gare, tash po shkoha me përdyme, di që po të rijet shumë. A kjo është qiri që ajo? Jo, kjo është ndezësja e ndezësës. Ndezja e ndezësës, hajde ndeze. Hajde, a jena aty po, se po dojna me përgjum me Faleminderit shumë të dashur me që jeni çdo herë me familja jonë. Këta janë stafi që rrinë mrapa kamerave, por që bën një punë të madhe që ju e lexoni dhe e shikoni çdo herë. Unë jam falenderues për ullës nga e gjithdo personi që ka besim në mua, në familja jonë, në ekipin e familja jonë, në kretë ato që ka punojmë na, se mos t'ishit ju, ne nuk dhe t'ishim këtu. Faleminderit pafundësisht, zemërsisht, kretë bashkëpunëtorëve tonë që kanë besuar të rrugtojmë bashkë edhe të rritemi bashkë. Jo rastësisht e thamë çdo herë që jemi familja më e madhe në vend. Por jemi edhe familja më shëndosh. Faleminderit. Okay, let's go. Let's go. I call him. I call him. Prit se gjithë tutna prej shtyne fishek zjarë. Urime. Që me gote. Haqak me gote. Gëzuar. Faleminderit shumë. S'na njën në shta. Hajde një foto, hajde. Që ta shhojë. To që është ndeshme. Po e gatë koka kjo s'pënojnë. Hajde, krejt.